besoj se ju nuk doni të shikoni protestat. Ja, fjale vërtet, ja, kështu, kur para gjukon. Protestat që keni par të fëmijëve, të prindërve, të gjimnazistëve, të pedagogëve, të studentëve, gjithçka tjetër. Mos i nënvlerësoni këto protesta, se janë protestat më të sinqerta që bërojnë nga shpirti i revoltuar, i njerëzve të ndershëm, të provokuar në mënyrën më të pashpirt, në mënyrën më të paligjshme, në mënyrën më shnjerëzore, nga i qeveri që nuk ka asnjë lidhje me ligjin, me drejtat e njeriu dhe me kujdesin ndaj qytetarëve të vendit të saj. Kështu që do të vazhdohet në rrugën e protestave, sepse protestat i prodhon vetë kjo qeveri mizore me qytetarët shqiptarë.